pse a, me demek selamun alejkum, a ban me shkru kështu muslimani. Na nuk po folëm por harame, por halala musliman, po folëm qka është ma mirë. Thanja jote, assalamu alejkum, është që me t'ni aj, apo jetu e thonë për një me, por hirtë Allahut Azogjel që me kanë shkru me tek Allahu Azogjel që ti ke thanë. Ti thu jo, unë po du adhurim, po afrohena tek Allahu Azogjel me këtë vepër. Atëre po thamë, banë të manë Allah, banë të manë. Pse po e len gjysë ashtu? Pse po e shkurtan? Adhurimi është adhurima musliman. Nuk thirret e zani a thuhet Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nuk thuhet Muhammed ase, me demek alayhi salam, thuhet Muhammed alayhi salam, qofë se ban adhurim. Ama në qofë se thu jo, unë normal nuk e kam këtë problem, nuk e tham heq, unë veç tham Muhammed, edhe nuk tham korën alayhi salam, veç i po tut na po mni njerëzit, adin e bona hor, për çata po thamun se në ryshë kur nuk thamun alayhi salam, ata më të në rregull. Të në regull, pa qka dush, nuk mirë me ima me ty. Ama në qofë se thu, jo, unë po du adhurim, po kam qef me kanë muslimani mirë. Atërë thujet plota musliman, thuje, shkruje, alayhi salam, shkruje, selamu alejkum, shkruje, alejkum salam. A nuk i tërë prej Allahut Azogjel me pa mesazhet e tua, që vetë prej ta mi lezu prej për shumë që ke shkru. E kur vjen të fjala salam, i thu, ase, edhe, këtë dini jonë, qika është dini jonë, qika është dashnia jonë për dinin tonë, edhe njerë po thamë, nuk jam të folë për harame, për halal, jam të folë qika është me e mirë, qika është me e bleshme, qika është me e dashët e ka Allahu Azogjel me lejen Allahut Azza wa Jalla.